Par herë të parë, organizata humanitare El Hilal shënoi ditën e mësuesit shqiptar në Kumanov. Në këtë solemnitet tradicional, i cili kësa heri organizua në bashkëpunim me degën e Kumanovës, u paraqit edhe kryetari El Hilalit, Bexhehudin Çehapi. Humanitare El Hilal çdo vjet, me rastin e 7 marsit ditës së mësuesit, organizon një eveniment, një shënim. Këtë vit, këtë aktivitet tradicional organizojmë në Kumanov, në bashkëpunim me degën e organizatës në Kumanov, dhe me këtë rast sot do të shpërndahen libra tre shkollave filore dhe gjithashtu me mirënjohje do të dekorohen arsimtar veteran që kanë dhënë kontribute edhe për në fushën e bëmirësisë dhe humanitetit. Deri më tash në këto 10 vitet e kaluara, organizata humanitare El Hilal ka shpërndarë mbi 11.000 libra, kështu që ka kontribuar mjaft bibliotekave të shkollave në gjuhën shqipe, në veçanti në mjedise rurale, dhe me këtë rast ka dhënë një kontribut të veçantë për avancimin e librit dhe në përgjithësi për arsimimin e gjeneratave të reja. Siç dihet, në këto treva, në këto shkolla, nuk kemi pasur, bibliotekat kanë qenë mjaft vobekta, dhe El Hilali, duke u nisur nga ky realitet, 10 vjet organizon këtë aktivitet dhe nëpërmjet këtij aktiviteti në masë të madhe kontribon për bibliotekat e shkollave dhe gjithashtu me rastin e 7 marsit organizojmë edhe aktivitete të ndryshme. Me këtë rast, përveç ngritjes së ndjenjës humane dhe solidare tek popullata, El Hilali kontribon edhe për investon në arsim, në rregullimin ose në riparimin e shkollave fillore, dhe gjithashtu në pasurimin e bibliotekave të shkollave dhe dekoron arsimtarët që kanë dhënë një kontribut në serën e humanitetit. Në këtë tubim organizata ndao me nga 150 libra për tre shkolla, edhe atë për Vëllezri Tribar në fshatin Sobot, Rilindja në Lojan dhe Drita në Rashqe. Organizata humanitare El Hilal organizon shënimin e 7 marsit, ditën e mësuesit, kështu që ndahen mirënjohje për arsimtarët e dalluar të vendeve të ndryshme, por edhe kompletet librave të donatorët cilët janë autor individual, edhe i shpëndajmë pra disa shkollave. Këtu kemi tash për si vjet të shkollat e Rilindja në Lojan dhe Braqa Ribar në Tabanoc, ka një pako me libra për ato shkollat të cilët kanë biblioteka, por që kanë një numër të vogël të librave, të titujve. Me këtë rast do të ndahen mirënjohje nivel të Republikës Maqedonisë arsimtarëve të cilët kanë dhënë kontribut në karrierën e tyre, do thotë ndër vite. Një herit edhe si çdo vjet dhe si vjet do të ndahen libra për bibliotekat e shkollave, ku për Kumanov janë para parë që të ndahen di shkollave dhe nivel të Republikës do të ndahen edhe në vende tjera, do thotë libra. Dhe besoj se El Hilali ka shumë komisione në kuadrët që funksionojnë të El Hilalit, por komisionet që janë për manifestimin 7 mars janë shumë i suksesshëm. Dhe unë si antar i kryesisë qendrore shoh, do thotë nga afër, do thotë aktivitetet e El Hilalit dhe besoj se kjo do të vazhdon. Kësaj radhe ju bën nder Kumanovës që ki manifestim bëhet Kumanov, pasi çdo vjet bëhet në qytete të ndryshme të Republikës së Maqedonisë. Ki manifestim dhe mbi 10 vite tepër kështu El Hilali vepron dhe punon. Me këtë rast mësuesve veteran ju ndan mirënjohje për kontributin e tyre edhe atë në humanitet, edhe atë shpresa Sinanit, Ebibit dhe Hakik Jaiut, si dhe mirënjohje morën edhe dy donatorët të cilët donuan libra me rastin e kësaj dite, Mini Rademi dhe Nehat Jaiu nga Kumanova.